Në kuadër të ristrukturimit, rivitalizimit dhe asfaltimit të njësër segmenteve rrugore në qytet, të të shtunë është finalizuar puna për asfaltimin edhe në rrugën Nermin Vlora Falaski. Kryetari Bashkisë Vlorës Dritan Leli është shoqëruar nga një grup specialistës të bashkisë, por edhe nga grupi I firmës që po zbaton projektin, ka inspektuar gjatë mesditës punimet në terren. Punimet në këtë rrugë janë kryer në kohë rekord, ndërsa këtë të shtunë është bërë aksesueshme për qarkullim si të këmbësorëve dhe të automjeteve. Investimi në fjalë u paramendua që të finalizohet pikërisht në përkimin e 15 vjetorit të fondacionit që mban të njëjtin emër me rrugën Nermin Vlora Falaski. Çdo ditë një punë e re. Dhe sot në kohë rekord përfundon riasfaltimi në kuadër të rivitalizimit të disa segmenteve rrugore në bashkinë e Vlorës, sot e ka radhën rruga Nermin Vlora Falaski. E gjej me vend që t'i kujtoj qytetarve që nuk është një koincidencë, por qëllimisht u zgjodh që në prag të 15 vjetorit të krijimit të fondacionit Nermin Vlora Falaski, që feston 15 vjetorin e krijimit të vet në datat 17 dhe 18 të këtij muaji, sot jemi këtu gjithë së bashku për t'i treguar qytetarve në radhë parë vëmendje, jo vetëm për punët publike në shërbim të tyre, por mbi të gjitha dhe për emrat e rëndësishëm si emri I kësaj zonje që ka bërë histori dhe që për arsye të historisë kjo rrugë mban emrin e saj. Leli ka bërë të ditur se njësër investimesh po realizohen në kohë paralele në shumë zonat të tjera të qytetit. Në ditët në vijim, Bashkia e Vlorës sa ai do të vijojë me inspektimin jo vetëm të fazës së punimeve në teren, por edhe të cilësisë së tyre.